Konfirmimin në detyrë, sot, i gjyqtarit të krimeve të rënda, Dritan Hallunaj, përgjegjës për lirimin nga burgu të miku të Edi Ramës Arben Froku, vrasësit të komisarit Dritan Lamaj, është këmban alarmi për sistemin e ri drejtësisë dhe prove qartë se vetingu nuk po ndëshkon gjyqtar e prokuror të korruptuar dhe ata të lidhur me krimin organizuar. Për këdo që ka arruar, po sjellim në kujtesë momentin e dhënjes së pafajësisë nga Dritan Hallunaj për mikun vrasës të Edi Ramës dhe që sot është vlerësuar si vendimi i duhur nga organet e vetingut.